Και όταν είχα πίτια από δισκουτήμ, από πατήδο. Duke qenë se ishim tek përshëndetje njërë, duke qenë se ishim tek pika e pjesa e këtyre zonave që ndoshta nuk e gjetën veten në këtë prezantim, ne kemi patur mundësinë të komunikojmë edhe me ministrin e rindërtimit për të bërë një propozim për zonën e Ishmit, për të bërë një propozim sa i takon krijimit të një qendre, sigurisht duke respektuar gjitha parametrat që do të vendosen, dhe për t'i dhënë dhe një mundësia se zonë të ketë një zhvillim qoftë edhe turistik në të ardhmen, pra duke patur parasysh që është një zonë që ka mundësi turistike për mëtej. Kjo është e para dhe një shqetësim dytë që në fakt ne kemi hasur në procesin e, duke qenë se kemi nisur procesin e rindërtimit pakën 4 shtëpive, një nga elementet që ne kemi problem aktualisht është çështja e TVSH-s, e cila në fakt u deklarua se do të hiqej në mbledhjen e fundit të komitetit të rindërtimit, më se një muaj e ca më parë. U deklarua se do të hiqej TVSH-ja për materialet e ndërtimit, por në fakt rezulton që sot akoma ajo nuk është hequr dhe ne kemi këtë problem madhor. Duke patur parasysh që të paktën për 3 javë ne do të dorëzojmë shtëpitë para dhe i bie që shteti në 4 shtëpi të mbajë një vetëm me TVSH-n. Këto dy shqetësime kisha. Faleminderit. Kryeqytetari i TVSH-s nuk e di, po këtë them drejtën, nisjen përpara nuk e përshëndes, sepse kemi bërë një bisedë të qartë të gjithë bashkë në tavolinë që këtu nuk është çështja kush niset përpara, këtu është çështja që të përfundojmë të gjithë brenda një plani të integruar. Dhe faktikisht kjo është arsyeja pse edhe kemi dakordsuar frenimin e nisjes përpara. Nisja përpara duket sikur shkon është rruga e shkurtër që të bie më gjatë, sepse ajo që ndodh për shkakun tani me modelet që ne kemi projektuar dhe kemi aprovuar janë modelet cilat kanë të gjithë parametrat e nevojshëm dhe plus në hajnë mundësin që duke koordinuar së bashku të kemi një sasi të madhe dhe këshu të arim të kemi edhe një përfitim të përbashkët që të bëjmë më shumë shpi se sa po t'i blejmë tek e tek. Por për te kësaj, përsa i përket qështës të vëshës, të asjaroj ministrës, përse unë nuk jam në djeni të këti fakti shujë, me siguri ministrë më të asjaroj. Kryeministre, ne kemi kaluar ligjin pra heqjen e TVSH-s për të gjithë procesin, qoftë në import, qoftë në procesin e brendshëm, të heqjen e TVSH-s që në dhjetor në komision dhe në parlament. Ka pasur procesin e vetë bërja e VKM-s dhe e udhëzimit në Ministrinë e Financave, dhe nesër në qeveri përfundimisht kemi kalimin e VKM-s, ku e trajton në detaje me korektes dhe me shumë transparentës gjithë procesin e TVSH-s dhe të taksës doganore dhe të taksës infrastrukturës për të mos pasur asë një konfuzion një dhe asë një devim nga parimi 2. Kështu që nga nesër besoj efektet janë të drejtë për drejta. Ligji ka kaluar. Një element jo për debat. Duke që se u deklarua një muaj e ca më parë, duhet ishte gjatë përfunduar në logikë, sepse u deklarua si një element që ishte bërë në fakt dhe që u morë si masë. Dhe një çështje të vogël, nuk dua as pak si që thashtë hap debat, ne nuk është se kemi nisur si një lloj gare çështjen e rindërtimit të shtëpive, por jemi përpjekur të ndihmojmë disa familje që kanë qenë në kushte ekstreme, aq sa kemi mundur, për të mos i lënë tu thellohet problematika. Kur kemi mundësi, të paktën ne kështu e kemi menduar, jo për të dalë nga një proces i përbashkët, por kur kemi mundësi të ndihmojmë disa familje që vërtet kanë patur raste specifike, ne kemi bërë këtë ndoshta duke të kaluar dhe nuk shoh asgjë të keq në këtë pikë. Përkundrazi, sa më shpejt, sa më mirë, unë kam thënë dhe këtu, do të përpiqemi
qoftë dhe duke të i kaluar disa gjëra për të bërë sa më shumë për njerëzit. Për të dhënë funditës edhe një lloj dritë shpresë që rindërtimi është duke filluar. Njerëzit kanë pasur nevojë për këtë proces. Tani me që po e hap këtë, me leje i keni bërë apo pa leje i keni bërë shtëpi? Pyetje. Të gjitha me leje, patjetër, dhe për këtë kam një falënderim për të gjitha njësitë vendore, Bashkin Shijak dhe Bashkin Kruj, për procedurën e përshpejtuar që na kanë garantuar, siguruar. Sigurisht ne nuk do të bënim në asnjë mënyrë një ndërtim pa leje për t'u vendosur dhe për t'u bërë të jashtëligjshëm. Shumë mirë. Por ne është ligji në radhë parë, kështu që unë mendoj që nuk duhet bërë kështu. Nëse jemi në trujezë, duhet të respektojmë ato që vendosim këtu. Sepse po që puna për të thënë se sa nevoja ka njerëzit dhe familjet, ka shumë më tepër se aq. Nevojat imediate të familjeve, ne i munduar t'i përballojmë dhe natyrisht çdo ndihmë që vjen nga gjithse kush është e mirëpritur, t'i përballojmë duke i sistemuar me qira, duke munduar të qëndojmë pranë me të gjitha ato që kemi mundësi, aty ku janë zonat rurale, sa ata nuk lëvizin dot nga toka për të shkuar në për hotele, në për apartamente në qytet, por arsyeja themelore pse ne kemi kërkuar këtë bashkërendim është që ti mos i bëjmë gjërat shpejt sot dhe pastaj nesër të paguajnë kosto njerëzit. Pasi do ishte kollaj që të fillonin gjithë, hajde të fillojnë të bëjmë ca gjëra, por nuk do bërim dot gjën që po bëjmë tani. Gjëja që po bëjmë tani është që gjitha modelet janë të strukturuara, të konsoliduara, të miratuara, me oponencat përkatëse, me të gjithë parametrat, dhe gjithë procesi shkon në një drejtim. Kështu që unë mendoj që pa vënë absolutisht në dyshim qëllimin e mirë, nuk duhet të vazhdojë këtë proces në mënyrë individuale. Jemi të gjithë këtu për një qëllim, gjithë kemi një objektiv, duan ta bëjmë sa më shpejt, por shpejtësia ka një limit, sepse shpejtësia pa limit na çon pastaj në dëme të një natyre tjetër. Prandaj bëra edhe këtë ndërhyrje.